studiuesin, profesorin e historisë Salik Abashi. Pse mësojmë na për historinë e Kinës? E nuk mësojmë kur gjo për historinë e ushtrisë lindore të Kosovës. Smail Rom Kabashi, i cili në moshën 21 vjeçare bjen heroikisht në zonën operative të Llapit në trud të Prishtinës. Fatkeqësia e madhe është që sot ai nuk njihet si dëshmor. Unë kam fakt dhe kam dëshmit, i kam edhe ditarin e tij personal, në cilin ai rrëfen krejt rrugëtimin e tij me 6 maj 1999, ku e përfundon me një fjali shumë shkurt, thotë sot është Shengjergji, po nisemi për Trud, edhe më do thotë që aty përfundon gjithçka sepse a ditë vritet. Të dashur miq të RTI-s, jemi në komunën e Sokut, konkretisht në fshatin Gurrakas. Jemi në një prej lagjeve Kabashi në Gurrakas, ku pra neve kemi studiuesin, profesorin e historisë Salik Kabashi, ku do të flasim pak për Gurrakocin. Faleminderit për kohën që gjetët për RTI-n. Sipas do t'ju pyesim çka e veçon Gurrakocin edhe Gurrakac. Apo na kallëzon çfarë që jam në Gurrakac? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si veçori e Gurrakocit, realisht mundem me përmend edhe pozicion ndoshta gjeografike të tij që ka, e që është i lidh dy rrugë kryesore që shpin drejt Mitrovicës, Pejës, po edhe drejt Klinës, e që është një kryqëzim i disa qyteteve, andaj besoj që do të duhej të kthehej edhe në një zonë ekonomike nëse shteti do të ishte i që do të investojë tante mirë, po realisht tashmë është kjo pozitë e cila do thotë e veçon prej qendrave tjera të Istogut. Tek emri i Gurrakocit janë shumë gojdhona për emrin, janë shumë studime të cilat janë predikusit vërteta për Gurrakocin, mirë po Gurrakoc rrjedh prej si pas atë këndvështrimit popullor prej të parit e cili ka orë në Gurrakoc e që ka qenë Koci, e që njihet edhe për mbjamnin e Kocit, njihet edhe për fisin Kocis, që thuhet që kanë qenë ndërt part në Gurrakoc, e që këtë toponim lidhet edhe me emërtimin e, si që dinë edhe ti, për qeshmet ose për ato venet ku jën pi o pi uj, tek ne u quj gjithmonë Gurr, edhe në zonën e Nervadës, si që shë quim ne, është vendi aty ku njihet edhe vendi ku ka qenë ajo Gurra e vjetër, apo qeshmja e vjetër e Gurrakocit, e që pronori asoj qeshmes, pronori asoj Gurre, ka qenë Koci, edhe në këtë mënyrë është ndërlidhë kjo emër. A ekziston sot kjo Gurrakoci dikon? Gurra nuk ekziston, po ekziston vetëm emri. Tashti, kur është duk ajo Gurr, kur është largu ajo farë, që më thonë ajo farëpunimi asoj Gurre, nuk e di, mirë po si pas gojdhona, si pas interpretimeve të popullit, besohet që kjo është. Emërtimi më i vjetër është edhe gjerbqisht, që është gjetë në shënimet e Sanxhakut të Shkodrës, që thuhet që në Gurrakoc kanë qenë 17 shtëpi, edhe që do thotë edhe atëherë është përmend në Sanxhakun e Shkodrës në vitin 1689 në hartat e Austriakëve ose të Austro-Hungarisë është gjetë si Gurrakoc, ndërsa për herë të parë 1900 përmendet si Gurrakoc. Gurrakoci një kohë është kanë dhe komune, pse sot nuk është komune Gurrakoci? Po, është e vërtetë, se si pas dokumenteve, kjo ka qenë rreth, si që shqyta të rrethi i Gurrakocit, e që i ka përfshi shumë qendrat të soqme që janë, si do tëtë, si që është fjalla për Klinën, është fjalla për Zllakuqanin, Istogun dhe gjitha qendrat tjera të Istogut, e që kjo do tëtë është prej luftës, prej luftës dytë botërore, deri rreth vitit 1969, e që pas këti viti do tëtë transferohet komuna, apo rrethi transferohet në Istog. Kjo si pas
disa pretendime, thuhet që serbët e Istogut kanë qenë më të fuqishëm politikisht sesa serbët e Gurakocit ose Gjurakocit. Kjo ka bërë që edhe transferimi i qendrës apo transferimi i rrethit të Gurakocit të transferohet në Istog. Ka dokumente në arkiv që janë me vule, me nënshkrim si quhet ajo serbisht opshtina Gurakoc ose Gjurakoc. Komuna Gjurakocit. Komuna Gjurakocit. Tash që tuk jemi në një udhë krysh në Gurakoc. Kemi të besimit musliman, kemi të besimit katolik. Ana tregon pak për publikun që është gjendja mes dy besimeve në Gurakoc. Sot është gjendja shumë e mirë, janë kemi një bashkëtesë sepse ose harmoni fetare, kemi jarëzakonisht mirë, kemi një bashkëpunim shumë të mirë, kemi një fëqinësi shumë të mirë, kështu që nuk ka diçka që muj me vequ si diçka të jarëzakonshme, kemi shëqëri shumë të mirë ndërmet veti, kemi lidhe shumë të mira, kështu që nuk ka diçka që muj me quj si problematike për këtë fëqinësi që e kemi mes neve. Shkësujem që tjetë edhe në vazhdimësi e njëjtë. Gjithësësi. Desha me tweet pak, se pas lufte, çdo komun, çdo fshat, kanë fillu studimet edhe pse fatkeqësisht po i braktisin sa para luftes. Sa është kon niveli i arsimimit në fshatin Gurakoc? Gurakoc do të thotë nëse kthehemi shumë mbrapa, atëherë kemi një në vit që qënë dhe rrëth vitit 1970 ose edhe ma heret, viteve 60, kur ju në shkullu, atëherë ndoshta nuk ju në konë krejt shkollimet me fakultet ose diçka në gjajshme, mirë po shkollat larta, shkollat mesme, po pse jo edhe fakultetin, përshka këse e kemi edhe kryetarin që mujmë i quhtë edhe realisht që Istogu e nje, kryetarin e famshëm, Sadrik Abashi, i cili ka qenë do tëtë në pushtet prej vitit 1967 dhe në vitit 1967, që në 63 kështu diçka ka qenë, 73 kështu diçka kanë qenë mandatet e ti, kështu që do tëtë shkollimet kanë qenë shumë heret, kanë fillu, pastaj edhe femrat edhe vajzat jënë shkollu, në atë kohë kanë morë shumë bursa për vajzat, jënë është investur jashtëzakonisht shumë në arsim, edhe do tëtë pak para lufte kanë është zhvillu edhe arsimi jashtëzakonisht shumë në Gurakoc, sa që kemi edhe të diplomum para lufte shumë në fakultet, në shkollat larta, si kanë qenë atëherë, por edhe pas luft dhe të thotë që ka qenë edhe bumi i madh i shkollimit dhe i përfundimit të studimeve në fakultete. A flasim pak për migrimin, që është gjendja e trive? Tash për tash gjendja e trive është si kurse në gjithë Kosovën. Fatkeqësisht, nëse e zbresim diskutimin në këtë nivelin, krejt shoqëror, thejmë që nëse dojmë me bo një ekip futbolis, mujmë me bo. Përshka këse jënë shumë pak tri që kanë betë, jënë largu prej Kosovë, jënë largu prej Gurakocit, jënë largu prej pamonësive që për i hasin në Gurakoc, në Istog, në Kosovë, e që do tëtë ka shumë pak tri, mirë po, sa kemi shprejse me këthy atë motiv për me jetu, sepse dhe para luftet dhe tëtë para vite dhe në lejta, që janë jakon shumë ma e rëndë edhe shumë ma zëshme me u jetu, mirë po kanë jetu edhe i kanë jep shprejz vetës, popullet edhe gjithë komi shqiptar, mirë po tashmo përshihet se si është gjendja në gjithë Kosovën, ashtu edhe është edhe në Gurakoc. Përqindjet nuk e di, si pas disa statistikave jo të konfirmume para dy vitesh kanë qenë dikon 12.000 aplikacionet prej Istogut që jënë konë duke pritë për përgjigje për... Falë, 12.000 dhe? 12.000. Istogut ka krejt 39.000 banorë, pak ma shumë se 39.000 banorë, 12.000 kanë qenë duke pritë për vizë punë për në Gjermani, prej Gurakocit sakë cish nuk e di se sa jënë konë duke pritë mirë, për në përgjësi për Istogut jënë konë rrëth 12.000, edhe kjo do të të tregon edhe gjendjen e dëshires për më migru dhe për më u largu prej Kosovë. Para se të fillojmë, gjyrojmë, këto jemi në Gurakoc, pra, disa fëmi bicikleta ju thirën profesor për shëndetje. Ju jeni pra profesor edhe në shkollën e mesme këto në Gurakoc. Mu po më interesant diçka. Në London e historisë, ju jeni profesor e historisë. Po.
një që ka përmë interesant, sa është interesimi kurejshtja e trive e nëzansëve sëtë që të mësojnë për herojt për ushtrinë qëlimtare të Kosovës? Kurejshtja besoj që është dikun, për me përqindje nuk po thom atë shumë, po nështë 100% ma e mollë se sa si na pjo ofrujmë. Për shkak se shumë shpesh më ka bu pyetja prej nxënësve, klasëve të 11-a, 10-a, se pse mësojmë na për historinë e Kinës e nuk mësojmë kur gjo për historinë e ushtrisë lindore të Kosovës. Është fatkeqësi që vetëm klasën e 12, në fund krejt, kapitulli fundit flet për luftën e Kosovës, për politikën e Kosovës, për ushtrisë lindore, për figurat e njohura të Kosovës, të politikës dhe të rezistencës paqësore dhe të rezistencës ushtarake, mirë po, kjo është fatkeqësi dhe është gabimi shumë i madh i kurrikulës dhe atyre që përpilojnë kurrikulën. Mirë po, interesimi i fëmijëve është jashtëzakonisht i madh. E kam pas edhe si lloj testi jo qëllimshëm, mirë po, jam obligu që me fut në plan program disa njësi jashtë kurrikulës e që është dasht me fut disa që unë e kom pas interes dhe kom pas që fëmijët kanë qenë shumë të interesum për historinë e re të Kosovës edhe kjo ka bërë që interesimi ty në më konë jashtëzakonisht i madhë sa që në disa raste përfundojshin edhe duke qajtë sepse ishishin ato bëmat e serve, ishishin ato se qka kanë vepru, qka kanë ndodhë edhe kjo i ka bërë që edhe mu përmalu jashtëzakonisht shumë, ka her i kërkojsh si nëse diçka, po ata ishin shumë të arsyshëm edhe nuk lejoheshin as më kërku falje, sot ishin na po dojmë qështu, edhe faleminderit që na ke sjell, na ke informu pak a shumë për këtu, për shkak se e kanë shumë të mangët në tekstet shkollore, e që po e ri përsëris është një gabim shumë i madh. Jemi në Gurakac, Ojri Pastër. Po. Unë kom publiku sot edhe një kutë ujë, me ujë të stogut s'ka, ujë, ajri. Serbet, shumica e në shku. Apo nga të regon pak për gjatë luftës nuk të pyta për terenet e Gurakacit? Në Gurakac kanë qenë disa viktima, rezistencë të armatosur të hapënë nuk ka pasë në Gurakac, për shkak se edhe ti edhe njerëzakonisht ka qenë i përforcumi, fortifikum Gurakac e ka pasë burgun këtu të famkeq, e ka pasë stacionin e policisë, ka qenë që shëpërmenë me dhe maheret, ka qenë edhe se qender ndërlidhë se e gjitha qytete, edhe kjo ka pasë posblokun aty të palë kundur asniherë, edhe kjo ka bo që më kone pa mundshme më organizu diçka që më pas në kryngritje të ngusht këtu në Gurakac. Mirë për, ka pas të atil ose Gurakacës që kanë qenë pjesë të luftës, kanë qenë pjesë të rezistencës të armatosur, kryngritjes në për zonat ndryshme operative, qoftë lapit, qoftë ankoshare, qoftë në drenicë, po edhe në pashtrik, edhe në zonat e tjera. Mirë për, vlenë të përmendet, edhe dëshmuri cili unë shpesh e quaj si dëshmuri popullit, e që është fjala për Smail Rom Kabashi, i cili në moshën 21 vjeçare bjen heroikisht në zonën operative të Llapit, në trud të Prishtinës, e që është një prej trenëve që mujmë të quajtë në atë formën e dhimbshme, për shkak se ka qenë shumë i ri, ka qenë studime, edhe do të thotë ka qenë një prej aty në luftetarëve që ka dhënë jetën për lirinë dhe pavarësinë e kombit ose të popullit të Kosovës. Fatkeqësia e madhe është që sot ai nuk njihet si dëshmor, nuk është në listën e dëshmorëve, mirë po, do të thotë edhe është ndërprej edhe ai pensioni që ka pas nona e tij, mirë ani pse nona e tij ka vdekur para 2-3 viteve. Mirë po, deri atëherë nuk ka marrë pension për shkak se ka ndërprej për këtë problematikë se ato nuk e kanë pranuar në listën e dëshmorëve. Unë kam fakt dhe kam dëshmit, i kam edhe ditarin e tij personal, në cilin ai rrëfen krejt rrugëtimin e tij prej se ka filluar. Prej se ja ka dhonë lajmin motrës vetë për më luftu në Trud ose në ato zonat anejt të Llapit, deri në
me 6 maj 1999, ku e përfundon me një fjali shumë shkurt, thot, sot është Shëngjergje, për nisemi për Trud, edhe ma do thot që aty përfundon gjithka, sepse a dit vritet. Edhe kjo do thot është faktikësia tjetër për dëshmurët dhe për luftën e fundit Kosovë, e që është një prej dëshmive që tregon se na duhet baja ge edhe shumë më merë me këto problematika.